Hello! Unë jam Diana dhe mirë se erdhët në një tjetër vlog. Tani, ju dhe thoni, ke bërë gjithë të ditë pushime. Tani, as vetë unë nuk e di se sa munges kam bërë që nga vlogu fundit, por 13 ditë që nga vlogu fundit. Të them që kjo periudha ka qenë e letë, nuk mund ta them. Dhe imagjino, do me thënë, jemi që pa unisur mire dhe kemi normalisht shumë pikë pyetje, shumë pasigurira, shumë paqartësira, frikra, emocione, lumturira të vogla, edhe të gjitha këto përkthehen në lodhje, në siklete me shëndetin, dhimbje koke, ankth, pagjumësi. Të gjitha këto besoj që janë normale me që kam folur edhe me njerëz që mund të kenë qenë në të njëjtë situatë me ne. Edhe nuk e bëjmë fort në Terezi. Por sot është e premte. Edhe do mundohemi që gjithë të kohën që na kam mbetur të paktën ta shijojmë. Sepse këtë po mendonim, kemi kaq shumë kohë bashkë edhe me Ergysin edhe ndonjëherë mirë dhe për të mirë që marrëdhënien, edhe ndoshta nuk përpiqesh dhe nuk bën maksimumin të tipit të marrësh mundimin të dalësh, të hash të darkosh, të pish një gotë, të kalosh pa kohë vetëm edhe pa Pierin edhe pa fëmijën në këtë rast. Sepse realisht mami dhe babi ka nevoj për ko vetëm, por edhe po thoja që base nuk kemi kaluar ko me aftueshëm, sepse kemi dashur që gjithë kohën të jemi me Pierin edhe kohën e lirë që ne kemi ta kaluar me Pierin, por tani që do na duhet që të rrim pa njëri tjetrin, po mendojmë që si s'kemi kaluar më shumë kohë bashkë me njëri tjetrin, the both of us. Edhe, se di, sot është e premte, është ora gati 3, neve tani do ulemi, do bëjmë kurs, deri në orën 4:30, pas e do shkëm do marim Pierin nga qerdhja, dhe nëse shkon çdo gjë mirë dhe si pas planit, që Pierri të flej herët, neve mendojmë të dalim sot, me që është e premte, nuk e di, ishte dhe për shi, e di që duken pa energji dhe e di që nuk jam në mudin më të mirë të mundshëm, por betohem që po përpishem që të mos më ndikoj gjithë kjo gjëja në përditshmërin time. Kemi përfunduar një piktur të madhe, do t'ja tregoj tani, edhe mund të marim edhe për këto varet kur unë të vendos datën e nisjes, dhe nëse është më del si pas parashikimi tim, do punoj edhe 2 ose 3 të tjera, po këto varet gjithmonë. Nuk e bëj këtë gjë më për pagesën që do marr më shumë për kënaqësinë e shpirtit tim, sepse siç e keni parë dhe në vloget e tjera, unë pothuajse u shkëputa fare, nuk doja të merr asnjë gjë punë, po ishte ajo ndjesia e fillimit që e kisha kokën drejt për të ikur, por pastaj gjatë rrugës ndodhen sa gjëra të tjera. Edhe thash stopo pak, mos u shkëput nga jeta jote, sepse ndërkohë që pret, përveç se do stresohesh, të paktën të bësh jetën tënde të më përparshme, mos të bësh këtë lloj shkëputjen drastike. Ma bëni halal të vitet e shumë të çorientuara, por it's part of the process, kështu që është e gjitha pjesë e këtij procesi. Edhe kaq. Tani kryqëzoni gishtat që ne, mami dhe babi të dalin të pinë një gotë sot. Si njerës, se kur t'jemi andi do na mungoj shumë. Do na mungoj shumë. Të tipit, nuk është se neve kemi që frekuentuar së regu të jetës natës, po te këtu kur kemi dashur. Sa t'i zdo kemi asku ta lëmpjerin, për veçët të tjerash. Okej, okay. Po mirë, jam shumë pozitive tani. E kam një qik tablon më të qartë, po kjo është piktura. Do shkoj të një shtëpi shumë e bukur që kemi çuar edhe pikturat të tjera. So yes. Unë jam e sigur që juve prisni të vazhdimin e date night-it, gjë që nuk ndodhi. Sepse Pierri u bë ca ditë që pasi e vëmë në gjumë, zgjohet kështu me ulërima, me klifma, mbase është ëndra, mbase është i stresuar. Se ne sa do që jemi munduar që të mos ja transmetojmë të gjithë atë stresin që kemi, po
nëse duket që nga pak e pashmangshme. Sot është e hënë. Jo, e martë, sorry, Tuesday. Edhe unë tani jam bërë gati dhe ikin në një takim, sepse kur të shkoj në Gjermani, normalisht do më duhet të punoj aty për bashkimin e letrave dhe duhet të kem një pun nga punëdhënës Gjerman, të më paguhet në një bankë Gjermane, gjë që mua më siguron pas 3-4 muajve filimin e procedurës për bashkimin familjar, por ndërkohë unë kam fatin që jam edhe në fushën e marketingu digital edhe kam vite eksperiencë pune dhe po mendoja që të mbaja disa nga punët që kam gja. Thoja që jam do shkoj tani, kam bërë një prezantim të gjës, të me thënë kam bërë paraprakisht çfarë pune supozohet që do bëj unë për një javë, për të parë nëse jemi të dyja palët në të njëjtën rrugë. Edhe pastaj do shohim nëse do ta konkludojmë ose jo. Dhe ajo kërkon kohën e vet, nuk e di, këtë gjë duhet ta shohim. Edhe po. Thash, është një sakrificë shumë i madhe që unë do ta bëj, po përveç se sakrificë, unë jam një njerëz që dua të përpiqem sa më shumë, dua të kem sa më shumë eksperiencë që ti kem në CV dhe pastaj kur vjen momenti që unë të ndroj vizën në Blue Card, ti kem të gjitha të dhëna dhe të gjej një punë që dua. Derisa të mbledh të ardhurat dhe në një të ardhme, pse jo të kem një studion time. Nejse, do me thënë, a i është goli normalisht, por që të shkoj atje, pa tjetër që më duhet të punoj shumë fort. Da një nga nga tjetër, shikoni pak se çfarë bëhet këtu. Janë të gjitha përmbysë. E që sa po erdhëm tani edhe thash, pas kemi bler një dy gjëra, edhe të bëjmë haulin e fundit supermarket, sorry, supermarket haulin e fundit në Tiranë. Po na di që ne blem zakonisht po mbyllet dhe blem, na shkojmë mendja për akullore sot. Kemi bler buk, po thoja rëdhëti që ky është hauli i fundit, supermarket hauli i fundit nga Tirana. Po? Me vërtet. Ka gjëra blem, nga këto taralini. Këto ujnë e kishim të kafja. Edhe tani do përgatisim darkën ton edhe të Pierushit. Edhe nuk e dija e kam përmundur më përpara për në makinën e shitëm. Edhe tani nuk na bëhet fare as të dalim me taksi gjokundi. Jo se kam në një gjë, po nga që ishim mësuar makinat të debelose dhe nëse po mendoja për të dalë në darkë, si që nisa dhe këtë video në famshme. Por, kërtoj, tashi dhe do gatuaj, kemi edhe verë, kam betur pak nga kjo vera këtu, por që do bëjmë një date night, si gjithmonë në shtëpi. Edhe, kaq për sot, nesër, me ditë do t'ju bëj edhe update-in e gjithë situatës që ndodhemi, sepse unë për pak ditë do nise vetëm, po ju shpjegoj nesër, që shifemi nesër, edhe kaq. Është dita tjetër, edhe neve sa po kemi shtrirë Pierushin për të fjetur, edhe tani kam pako edhe ty tregoj pak edhe situatën në të cilën ndodhemi. Ne në fakt në ndodhi që povonoj shumë gjetja e shtëpisë, që ne kishim bërë gjatë pagesën, edhe povonoj, nuk është të përna je përshin shumë detaje. Dhe morën masa sepse mua viza më mbaronë në shtatorë, kështu që thash më duket si shumë kohë e humbur, nuk e dita mam se si funksionon atje, sepse unë nuk kam eksperiencë. Dhe fati im kam disa kontakte në zonën që do jem dhe më kanë ndihmuar për shtëpi dhe nga i moment unë ju shkrova agjenci dhe ju thash që unë kam gjetur shtëpinë, kështu që mund të ndërpresim në kërkime tuaja në këtë rast, edhe kështu. Duke qënë se zona që do jem është më largë kontratës së punës që unë kisha, tani jemi detyruar, po në i farë forme duhet të gjemi kontratë punë tjetër, që në këtë rast të bëhet edhe ndërrimi i vizës, gjë që edhe për këtë po më ndihmojnë
disa kontakte të mia, se unë do nisem për disa ditë për të bërë të gjitha këto procedura. Edhe kështu kemi qenë në fakt shumë të stresuar sepse kur nuk e dhe shumë informacion halakatesh, por fati im që kam një Instagram me njerëz që më kanë ndihmuar. Edhe po thoja që tani unë do nisem për disa ditë, edhe do bëj të gjitha regjistrimet, edhe do jem gjithmonë në të njëjtën land, po flas, thjesht nuk do jem afër në atë qytet që unë po kërkoj, që ne po mendonim që do jetonim aty. Tani ka kaluar goxha kohë dhe jemi shumë të qetë, por fillimisht ishim goxha të stresuar sepse si thash viza me atë idenë që bëbë, po më mbaron, unë duhet patjetër që të punoj, të kem tre rroga të plota të sakta për të proceduar pastaj me bashkimin familjar dhe u panikosëm. Plus Instagrami është plot me informacione që do s'do edhe do t'i lexosh, edhe ndonjë nuk e shmang edhe stresohesh edhe më tepër. Por neve zgjodhëm që të ta merrnim vetë përsipër që nga ky moment, domethënë të vepronim ndryshe. Edhe kështu. Kjo është situata, gjithsesi unë do bëj vlog patjetër kur të nisem, do jem vetëm, edhe do t'ju tregoj çdo gjë hapas hapi. Ndoshta jo hapas hapi në kuptimin që të marr kamerën në çdo zyrë që do hy atje, por për t'ju treguar pak a shumë edhe situatën e atjeshme. Tani nuk e di as vetë se çfarë ndjej, jam shumë numb. Më ka ndodhur një shkëputje dhe një distakim shumë i madh. Nuk di si të ta shpjegoj fix, domethënë, por që tani thjesht kam nevojë që t'ja nis, të filloj të gjej të kontratën e punës, të filloj nga puna dhe që pastaj për 3-4 muaj un pasi të kem marrë të gjitha letrat e duhura, edhe lejen e qëndrimit, të aplikoj pastaj për bashkimin ton. Ai është goli e këtij viti është të bashkohemi sa më shpejt. Pastaj nga ty do nisi gjithçka. Tani nëse mbani mend, besoj patjetër nga fillimi i videos un thash që isha do shkoja në një takim, shkova te takimi, ram dakord për të gjitha. Kështu që un dhe thash do kem një çik kohë të lirë në kuptimin që do shkoj atje, do sistemoj shtëpin, do kem kohë të ambientohem një muaj deri para se të filloj punën. Por jo, mora përsipër të bëj edhe këtë punën tjetër. Por ama di them që jam gjithmonë mirënjohëse për gjitha mundësitë që kam pasur edhe kam dhe do vazhdoj të kem, sepse di që jam një njeri shumë punëtor dhe me shumë këmbë në tokë. E them gjithmonë këtë gjë sepse mendoj që ndonjëherë harrojmë se sa e rëndësishme është të jesh grounded edhe të jesh me këmbë në tokë dhe të kuptosh realisht situatën në të cilën ndodhesh. Situata në të cilën unë ndodhem është një situatë ndryshimi. Nuk po largohem nga halli, po largohem sepse kam nevojë për më shumë, kam nevojë për një eksperiencë të re, kam nevojë të ndroj ajër edhe madje të them që jam edhe në një situatë që më duhet të punoj sepse ndrimi i shtetit edhe do filloj çdo gjë nga zero, shtëpia, çdo gjë tjetër. Normalisht nuk mund të rridhe të bëj se hir. Edhe plus un kam nevojë, un nuk kënaqem dot me pak në kuptimin, un pres shumë nga vetja ime dhe duke pritur shumë nga vetja, e di që kam nevojë të bëj më shumë. Kështu që normalisht nuk do pas kemi fare pushim. Derisa t'ja marr dorën, pastaj mund ta shkurtoj edhe kohën me të cilën merre, sepse do bëj një plan javor pune, do bëj postimet gati, do bëj shkrimet gati, tekstet dhe çdo gjë tjetër. Që ato dhe pastaj bën të skeduluar dhe ato hidhen në oraret e caktuara. Por që prapë e ndiej gjithmonë përgjegjësi kur marr diçka përsipër, qoftë gjë më bazike ever, qoftë diçka më madhore se kaq, por për momentin jemi këtu. Jemi pothuajse gati për të ikur dhe më e keq është që s'kemi bërë asnjë gjë gati, unë nuk kam bërë as rrobat gati, as çfarë do nxjerr për të shitur, as çfarë do dhuroj. Na ka kapur kështu një plogështi dhe më duket sikur do t'i lëm për momentin e fundit të gjitha. Unë nuk kam dashur ta them fare qytetin. Do doja që thjesht ta bëja surprizë nga momenti që jam atje, por tani nuk do jemi më
Dhe jemi gjithmonë në Nordrhein-Westfalen, kështu thuhet. Doja shumë këtë zonë në veri perëndimore të Gjermanisë, sepse nga që kam dhe njerëz aty edhe kam pranë kontaktet e mia. Kaq. Kjo ishte, gjysi çka mund të shtojmë tjetër? Po, Ergysi nuk e di më si do procedoj të puna, sepse Ergysi normalisht ka për të shfrytëzuar lejen që i takon, por edhe Ergysi mund ta bëj punën online, nuk e di nëse kompania dhe agjencia që punon do t'ja mundësoj që të paktën të jetë një muaj këtu on-site dhe një muaj remotely me mua. Sido që tjetë, edhe nëse ata nuk e pranojnë, Ergysi kur tjetë, kemi bërë këtë planin e vogël që gjatë periudhës që do jetë në Shqipëri, do merret vetëm me pjerin, palestër, të haj ushqime të shëndetshme, edhe të mësoj gjuhën. Kaq detyra ka pjeri, Ergysi. Në gjë tjetër, jemi shumë tani, nuk e di se sa kuptohet energjia, por jam komplet e shkëputur nga... Edhe nga kjo shpia jam e shkëputur komplet, nuk më vjen të bëj asnjë gjë. Jemi komplet të distakuar. Hajde zemra, ta mbyllim këtë se do jenë ndër vlogjet e pakta nga kjo shpi, por mos tani fundit këtu. E di nga ana këtej se e kam anën më të bukur këtë, që të rikshu. Qa do të nashtosh në gjë tjetër? Qa të nashtosh në... Në kemi ngeri që këshu pa... Pa ide, pa mendime, pa... Je, po, këtë pra në të përdo... Si mështë në bëjmë Po, jemi këta dhe pasuaj që jemi komplet të shkëputur. Qëtë në suksese? Nuk e dim, do donim shumë të bënim edhe një fundjavë plazh këtu në Shqipëri. Sepse nga që këtë verë normalisht nuk do kemi do të mundësi që të bëjmë plazh edhe për pjerin do jetë pak. E trisht, do doja shumë, a i do detin. Por të shofim, çdo gjë varet nga udhëtimi që do bëj unë tani, për pak ditë. Më uroni shumë fat, më uroni durim, më uroni vetëm gjëra të bukura dhe të mira dhe kurajo, sepse kam... Shiko, unë jam një njeri që... Po, ka nevoj njeria janë këto momentet kyçe që... Nëse dikush të thot një fjalë të mirë edhe të inkurajon, është gjithçka. Kështu që... Ma nuk më ka munguar, edhe ju jam shumë falenderuese, sepse Instagrami im, sidomos është gjithë gjithkohës me mesazhe që më tregoni, po, që më tregoni gjithmonë rrugtimet tuaja dhe se sa mirë keni dalë, dhe se sa të fortë jemi, dhe se sa të mençur jemi dhe se sa punëtor jemi ne si popull, edhe kushdo t'ja dalë ja del kudo, jo vetëm kur ja kemi dalë këtu normalisht që do jemi shumë mirë. Tash i pjesë e mallit është pjesë cikli jetës, kështu që unë jam mësuar të jetoj pa mamin tim, kështu që do mësojmë të jetoj pa pjesën e familjes të mbetur. Nëse se zëje shumë larg. Po. Plus e të shi, sinqerisht unë nuk e kam... Energjia bën vetë. Po, jemi thjesht sa orë larg, dy orë larg. Të mori malli i hype. Fix. Vetëm, ama vetëm për mall të takojmë, mos kemi probleme se nëse keni ndjekur videot e dini që babi im ka 100 kleçka. Edhe këtë po i lutem çdo ditë, i them të lutem kujdesu për veten, dobësohu pak, bëu i shëndetshëm sepse tani do kesh edhe një vend tjetër për të vizituar. Please. Po, nejse, aman vetëm shëndet edhe tani shihemi te vlogu radhës që do jetë për sa ditë. Nuk po e them tamam. Nuk e di tamam sepse nuk e di ja do ta marr laptopin me vete që ta editoj nga ti. Në çdo rast, bëni durim me mua, sa të këtë periudhë tranzitore dhe I don't know, ju kam shumë për zemër edhe ju kam shumë gjanë, ju dërgojmë shumë dashuri sepse njeri ju, sidomos në këto kohë kaotike, ka vetëm nevojë për dashuri. S'ka nevojë fare as për asnjë gjë tjetër. Buk, dashuri. Edhe verë. Jemi okay. Okay, tash e rregullova. Okay, tani do t'ju lëm. Edhe shifemi tek video radhës nga Deutschland. Ju put. Ju kam shumë gjan. Pa qim.